Në ditën botërore të ndihmës së parë, pranvera jajaj, ka ardhur nga patosi në Tiranë për të kryer trajnimin e ndihmës së parë në rast aksidenti. 17 vjeçaria tregon për MCN dëshirën që ka për të mësuar rreth kësaj fushe, duke shtuar se dëshiron të bëhet mjeke dhe këto trajnime i shesë si të vlefshme. Pikërisht sot është dita botërore edhe një ndihmës së parë. Që unë kisha shumë dëshirë për të treguar ato çfarë unë kam mësuar gjatë kësaj kohë, gjatë trajnimeve që kam bërë gjatë te kryqi i kush. Kam mësuar disa situata, siç është nxjerrja nga makina në rast aksidenti, dhënia e masazhit kardiak, mënyra se si të fashoj krahun, plagët, gjakderdhjen. Unë këtë vit jam në vitin e tretë dhe shumë shpejt do të vim në universitet dhe një ndërdegje që më pëlqen dhe mendoj se do të vazhdoj është infermeria ose mjekësia dhe për këtë arsye e kam zgjedhur dhe më ka pëlqyer që të jem këtu sepse do të më duhet në të ardhmen tim. Ndërsa Deni Vito, që udhëtoi nga Berati për të kryer këtë trajnim, thot se është rëndësishme të dim të japim dimën e parë, pas janë situata që mund t'i ndeshim çdo ditë. Tërë kjo është diçka që duhet gjatë gjithë jetës, pra, domethënë, është një aftësi që të duhet edhe prandaj unë me shokët e mi pam si të një kohë që nuk harxhohet kot. Për gjitha llojet e situatave, duhet filluar nga aksidenti, nga nëpër skela ose për mbytje ose të gjitha llojet e aksidenteve ne ndim të trajtojmë. Situata vërtet vështira mund të jenë tërmetet sepse vazhdon të ketë zonë rreziku edhe aksident automobilist. Për përfaqësuesit e kryqit të kuq, e rëndësishme është që të jepet ndihma e parë siç duhet, pasi në të kundërt, dëmtimet ndaj të plagosurit mund të jenë më të mëdha se vetë dëmet e shkaktuara nga aksidenti. Saidi Bushaj, koordinator programi, tregon teknikat se si duhet të jepet ndihma e parë. Një ndër gjërat më të rëndësishme është siguria vetes. Në moment që ne aksesojmë një zonë e cila mund të mos jetë e sigurt apo paraqet rrezik për secilin nga individët të cilët do futen për ndihmuar në situatë, ata duhet kujdesen paraprakisht që çdo gjë është në kushtet e nevojshme që ato të performojnë teknikat e tyre. Aksidentet ndodhin kudo, nuk ndodhin vetëm në Shqipëri në fakt, por duhet që të ndërgjegjësohemi që nga marrja e patentës dhe më pas gjithë informacionet e nevojshme që ato duhet ndjekin. Në varsin që se personi është i vetëdijshëm apo jo, ato mund bëjnë nxjerrjen nga makina, pastaj mund të performojnë në varsi në çose personi ka apo nuk ka frymarrje, teknikën e CPR-it apo kthimin në pozicion anësor. Domethënë është në varsi në fillim ne themi shiko, dallo dhe pastaj vepro. Situatat më të vështira për ata që merren me dhënien e ndihmës së parë janë aksidentet rrugore, referuar Instat në muajin gusht 2022. Numërohen 109 aksidente rrugore nga 134 të ndodhura në muajin gusht 2021. Numri i aksidentuarve është 152 persona nga 200 që ishte në të njëjtën periudhë të një viti më parë.